Në takimin falendërues të Fierit, Kryeministri Edi Rama bëri me dije se brenda qershorit aplikimet në kadastër do të bëhen online. Për të disatën herë në turin falendërues pas zgjedhjeve të 14 majit, Rama e cilësoi Agjencinë Shtetërore të Kadastrës si turpin e qeverisjes së Partisë Socialiste, duke bërë që kjo të ndryshojë me aplikimet online. Duhet i mbyllim dhe shumë shpejt do ta bëjmë këtë gjë, dyert e kadastrave. Duhet mjaftoj që qytetarët bëjnë aplikimin online, siç e bëjnë për shumë shërbime të tjera, përmes telefonit, përmes kompjuterit më të afërt, dhe ta marrin po online shërbimin që kërkojnë brenda afatit, pa pasur nevojë të takojnë njëri dhe pa qenë në dorën e asnjë asnjë regjistrusi apo kryeregjistrusi. Besoj që brenda muajit në muajin që ku jemi në qershor, ne do ta bëjmë edhe prezantimin e këtij transformimi dhe do të veprojmë shumë shpejt. Arrestimin e sekretares së përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro për korrupsion, Rama u kujdes t'ua kujtoi socialistëve të Fierit, por me mesazhin që të mos demoralizohen. Jeni të sigurt që edhe nëse Partia Socialiste ju del në momentin e caktuar jo për fajin e saj, po për arsye të njëjtë të tjetrit që marrin një karige dhe ju duket sikur zgjaten ndryshe nga sa e prisni, në një der apo një der tjetër ju del dikush që juve e keni parë që s'ka bërë asgjë më shumë se ç'keni bërë ju, po i kanë dhënë një karrige dhe ju shikon nga lart poshtë, mos lejoni që këto t'ju thyen zemrën për atë që ju keni bërë. Rama gjatë fjalimit falenderoi edhe demokratët që nuk dolën në votime, të cilët sipas tij zgjodhën rrugën e duhur për të djegur votën, sesa votimin e një opozite jo cilësore.